dy sene du të mi pas parasysh e para mës të lejoj as kush me shku të Allahu pa namaz na imi të ri habitemi na habit puna na habit qëqnia na habitin qefet thir e zani hajja ala salah hajja ala felah e janë namaz e janë shpëtim e ne nuk levizim për vendit në gjithë me gjamin rrim të kafja nuk kemi vullnet nuk kemi fuqi mi bo dy hapa me hinë gjami e sot edhe nesër me mua dhe me ty kur të nabin që shtu të vori a i qëndrimi ma ta shok në kafe kur thirke e zani s'na vënd dëbi a i qevi që e bëshmi na e se fashmi namazin nuk na vënd dëbi ajo pasuri që e grumlum në kohën kur deshke me shku në gjami sot nuk na vënd dëbi qaj namaz vjen edhe kur rënitën ponicat edhe bot der mrejna në vër qaj namaz vjen edhe na vënd drit se për nga meri së Allahu arsë nga thonë e salatu nur namazi është drit o vla shpirti jon është në ter është në rësir nëse nuk e falim namazin s'ka mësi na me pas drit njetën ton ani pse është ditë sot shpirti jon është në rësir nëse nuk e fal namazin andaj mos lejojmë askush për neve me shku të Allahu i madhreshëm pa namaz edhe e dyta mos lejojmë me shku të Allahu me hak të huj pse thot për nga meri së Allahu alejhissalam se Allahu ka thon e dhulmu dhulumatu njëmë el kijame zulumi është errësir ditën kur dalin para Allahut nuk ja shef khejrin ai që i hinë në hak tjetrit edhe i bën zulum tjetrit andaj prej mësimeve që ne kam su për nga meri sallallahu alaihi wasallam në momentin e përcjellës e gjenazeve është qka me lip halalëk prej gjematit aja bën një halal rahmetli jo pse kjo sepse mja bo halal e shkarkojmë për një barët madhe që mundët se cili për neve me pas gabu me dikan pa e vërrejt e tash në dunjo me halal të sinqert për zemrës e shkarkojmë pra se i bare e nesër nëse se kemi bo halal nesër duhet me la borgjin e huj me qka pare s'ka mal s'ka e lan me sevapet e tia ti kishku të zoti me sevape ama i ki i nër hak tjerve e tash sevapet e tuja e pagun hakin e huj e aj që s'ka sevape shka bon ja merë gjunahat e tjetër andaj porosia jeme për mua dhe për ty është që mos të lejojmë që në momentin kur dahemi për kësaj dynjaje edhe vendosim në këtë vër të mos të lejojmë me shku të Allahu pa namaz se bëhet terë vori jonë edhe mater edhe mos lej me shku të Allahu me hak të huj sa është ersin, dunja është ersin në akhirat.